Komuniteti musliman i Shqipërisë më datë 2 mars do të zgjidhë kryetarin e ri. Kreu aktual Skënder Bruçaj do të kandidojë për një mandat të dytë. Deri tani, me sa shikojmë edhe me sa jam informuar edhe nga komisioni i vlerësimit të kandidaturave, është kryetari në detyrë, i cili është edhe kandidati i natyrshëm për postin e kryetarit të Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Përballë Skënder Bruçajt, për momentin i vetmi sfidant që ka dorëzuar aplikimin së bashku me platformën është imami xhamisë Golemit, Gëzim Abdishahu, i cili ka studiuar për teologji në Arabinë Saudite. Abdishahu është aktualisht edhe punonjës në KMSH. Kur kanë betur edhe 6 ditë nga mbyllja e afatit për dorëzimin e aplikimeve, Top Channel ka mësuar se edhe myftiu Tiranës, Ylli Gura, me gjas mund të futet në garë. Janë 35 myftin nga e gjithë Shqipëria, 12 antarë të kryesisë së KMSH-s dhe 45 antarë të shoqërisë civile që me votë fshet zgjedhin kryetarin me një mandat 5 vjeçar. Sa herë që ka zgjedhje për kreun e komunitetit musliman shqiptar, ka një angazhim të fort, por të padukshëm nga autoritetet shtetërore, posaçërisht nga shërbimi inteligjencës shqiptare SHISH, po ashtu edhe nga departamenti antiterrorit në policinë e shtetit. Kjo me qëllimin final që kreu muslimanëve shqiptar të vi nga rallët e atyre që aplikojnë islamin tradicional dhe jo nga rallët e atyre që kanë importuar nga lindja e mesme rryma që konsiderohen si radikale, herëherë dhe ekstremiste. Muhammed Veliu, Top Channel, Tiranë.